Djem. Drinar, hec ti, hec. Thuj babës po vijnë. Ani. E more vëlla, mirë e bamë që ulëm pak. Vallaj po. Edhe të kshyrmi, kush po kalon kësaj ide. Ah. Alo, era bimen. Ka me ka një cigare. Ja, që, unë. Jo, vallaj ran më do. Shumë i sertë. Mërështë. Ka një asë për koki. Hajde. Ha, që së një. E babas. Fol be vëlla. Çfarë po punon? Mirë që edhe po keshmi, po bojmë nej llaf, po ndrojmë nej garën e së, po... Puna këti rinorit be vëlla. Maje men se ka me na dalë punë me ta. Qëtë ven maje men kur kina fol. E, more vëlla. Ama krejt këta, a di kush e ban? Se s'po m'be me thonë, ama krejt ai pisi plak, baba. Ngo vëlla. Baba e ka pru ata në 6 mush. Se ne majmë qafë be ta njëjtën. Ai na di për vëllazni, vëlla. Është arrite na. Vëlla, po ma kena me met kërkun hiq. Pasuni kena na, po kur ta dajnë tre baba, mo e men se në tre ka me dajtë. Bile, bile dhe mos i dhash ma shumë. Jo, ato unë jam të po, që i hik pak zemrat atina. Se po thot cigari babo, cigari po, babo të... Po edhe rinori, edhe rinori. A edhe ne s'pe bojna fort madh, po. Po jo, për madh. Peri bisht për mas, non stop. E more vëlla. Çka me bo? Veç me marrë sakicën, e me e krytë e me qitë dikun. Ja, ja, edhe ti, ama mendim ke marrë. S'bën ashtu. S'bën ashtu, po do të me menu në atë diçka. Me ja bo naj hile t'madhe. Edhe këtë plakin me lon, me ftyrë zesë me lon, se çka të ju bo djemve. Se e lypki. Në ka rrit. E lypki. Edhe në fund, isën do me ja lon atina. Ti edhe ma mirë se unë e di. Edhe ma mirë se unë e di ti dajve çka ju bëjke ki hile. Asa edhe ki plaki se ka bo këtë pasuni këtë me halal. Ngo vëlla, bolla të më nervozu, baba po, apet bobre, çka mi po? Ven marrë për halkit. More, ka të uni po fol për ta. Më duket se edhe Dulla atë në gri kohën e funit ma vetë. Ti tre herë kom pa Dullën me rinorin. Hiç sa burri mirë. Ama më bofte nifsha diçka. Nuk ka burri mirë, hiç Dulla, po... Sa është koshije kemi, çka mi po? Vlla, po shkojna te shpia, e pe hekmi kryes një pulës, pe hojna, bërë mish hojna. Se të kupe baba, për në t'i plasë zemra, bërë. Ej, Rinori, jo. Jo. Ja se atë baba e ka cigarat, Po baba. de, Baba e ka cigarat. Çka bane dara sot? Po kjo është be Dull. Punova diçka, u munova me punu diçka, po diçka nuk po shkon. Nuk e di. Po shnosh. Duhet t'ja bëjmë diçka. Mirë thue. E di çka? Nesër kam me shku unë te baca Muzafer. Ta marr atë plluhin, e ndoshta vjen edhe baca Muzafer me tre djemtë e vet, na nimoje. Nuk është keq. O, hajde baca Muzafer. Hajde Muzafer. A do më ullë, baca? Jo. Jo, jo, ditë jam konë unë. Po... O Dull. Po, baca. A kenë qëto djemtë e mi bre me të nimu? Se ke pas shumë bre me korë. Po, baca. Po më vjen zor, po... Ti i ki tre djem. Ama, prit pak, kojshi. Për çdo dita, zori do të me janë gjitë njëni tjetri dorën. Po, bac. Po, bre, po. Ha. Po ti i ki tre djem. Po. Po ai më vjen zor me të kallzu diçka. Ha. Se gishtat e, e dorës nuk janë njëjtë. Ama kur të prehen, një dhimbje e kanë. Desha me thënë se ai i vogli është ma mendjeprehtë, ma i mençëm. Po valla, qashtu është. Ama ata e kam sugar. Ata e kam evlat. Po... S'po muj me kallzu bre Dullë. Çka është o vetë? Po... Nuk është djali jem. E kom gjetë vogël 6 mujsh, në udhë e kom gjetë. E me durt e mija e kom rritë e kom pru në shpi. Oj bac, boll mirë ke bo. Mirë që e ke gjetë e s'e ke lonë n'udhë. Po mos harro se Zoti me të mirën ta kthen. Amin bre Dullë. Vallaj për këta nuk e kam dert. Për këta dy tjerët, i s'di çka të them. Hajlaza, Vallaj s'di çka them. S'di. Ky i vogli u myt tu punu bre. I shkreti bre, ah bre djali jem. S'di o vac. S'un po zina punë të huja. Secili mundet me folë për oxhakin e vet. Po, thojnë pleqt, për një oxhak që mos me kthy tymi, duhet me pastru. Po vallaj mirë e ki. Po unë shkova, shkoj te kqyr dugajën. E bafshi ditën e mirë, shkova. Ditën e Mirë mirë. me që vac. Mirëmëngjes, bab! O, mirëmëngjes djali jem. Si je bre, bab? A pushove, qa Mirë, qa ke pak, diçka qashtu, ca pa ca. Edhe unë, valla. Po ka kështu ti, ka e kemi si. Jom tu shku në dugajë, bab, të shoh qa po na mungon prej mallit se edhe kena ra në mungesë kësë fundit. Ndoshta edhe ka e shtunja po shkoj në pazar, me kqyr qa, qa kena nevojë për mall me marrë në sen që na duhet, bab. Ani babës. Po vllaznia ku janë, o bab? E, be shka po do ata hajlaza. Ej, Po bre, bab, se... Tan, qysh, ja, ta natën po rrinë, ditën po flejnë, pa, rri, hiq ju aty në pasë. Valla edhe drita ti prit tanë kohën gjam kur po vina bazi edhe sa të vijë. Edhe unë qashtu bab, s'un po flej rahat se kur nuk janë ato në shtëpi edhe unë s'un flej. Po ndoshta përmirësohen o bab me kohë. Tash i ka kap ajo bab, tash pi mrena deri sa të kryjnë ato qejfin e vet, nuk rregullohen bab. A kupton? O bre bab, o bre bab. Shoqënia e keqe bab, po që ti ke shumë thellët. Po që ato kanë dalë, dikun me qu qef. Ufa, ato, si u ditë aty në ve, si u dihet. Ndoshta rregullohen bre bab, mos e ban të madhe tash këtë punë se s'ban edhe para hallkut o bab. Hallku po folin mër bab. Po po i shofin bre bab, po i shofin. Pse për ty s'po folin bre djali jem? O bab, nuk e di more që pi shohin, po neve po na del muhabet o bab familjes tonë. Ti jeni njeri ndritun i kësaj nahije i këtij veni o bab. Me dal këto fjalë prej gojës së hallkut nuk është e mirë. Po djali jem, Po na bre bab. ata hajlazët e mi, veç mi qitë për shpije mi person. Ja, ja bab, ja. Ja mi qitë për shpije s'ban bab, se po edhe s'po më takon bre bab me fol mu. Jem ma i vogli para tejes. Nëse baba, unë i drejtoj këto punë. Unë e di. Mos ki dert. Shkova bab ta kqyri dugajën, ta qeli. Ani bab, Edhe ta ani shoh bab, çka po shko. bëhet. Hajde bab, shi. Hajde djali jem. Kadal, kadal. A të keni pija? A s'po i vend marrë ma kështu me shku në shpia? Kush o bre? Et, et, et. Ti ke met me në kallzua. Hec, bësh mi thoni të ti hec. Mirë ka, hec. Hec sugari i babës ma i miri, hec. Hec sugari. Ti sugari. Si s'ju vjen marre, more. Po, ne be hec. Ne be hec, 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 baba. Baba të të priti. Po, hajdni djemë të mi, hajdni. Po, po. Po, po. Po, më doket baba, një jo dje kishi pi. Po, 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 po. Ashtë më kallzun. A të kallzoj ai dreqi i vogël? Rrulle gojën. Ma të që po folë. Jo, po, jo, hiç mos u ngut, mos u ngut, po. Aja djali jam. Nime, nime. O, po. Ke bo mirë, 6 muj e ke marrë, e ke rrit, i bone darsëm. Po. Po. Krush ke pru. Bab, të lutna bab, merre, i zoti vetit është mo, për punë është. Kallxoja rrugën e drejtë. Kallxoja krejt fjalët. Përcjelle bab edhe haj për ty. Ja, ja. Gjynah, gjynah prej zotit, bab. Çfarë gjynahi? A këtë hizin të m'ja lon atina? E na shkejna këtu. Edhe ju e kam evlat. Pritni. Peshova Pse po dallon pra me si evlat? Po shka pe dalloj bre Po dallon me po. Jo ti rinori këtu, rinori aty, rinori aty. Qyt, qyt, qyt. Duket se pse ka vdek nana jon ti edhe dilli mjegull po duket. S'di ku kapësh mo. Si e kije sugarin e babës kur pi thu, po do me ma plas barkin o bab. Sugar është sugar. Sugar. Po sugar kur ti është bash i joni, sugar edhe ne kishim këshir. A mo ngosi të. Edhe ti po na po na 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 shku mirë. Rinori, rinori, rinori. E prunë o bo. Po. Edhe thove ki, ka më rritë e na bashkë. A u rrit? E u rrit, e pja ullën e qkuje. Kallzoj. Gjynah prej zotit të o djem të mi. Shumë gjynah kishe ditë. Nuk ja dini vlerën jetimit. Me ja pas dit ju nuk bani kështu. Hajde, hajde, hec, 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 hajde, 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 shkoni. Ta! Hilexhi plak. Ua, Dulla! Dulla! Hajde, hajde që... Të në gjatë jetë, Rinor? Po atë jeta Dull. Si e? Vëlloj mirë be Dull, mirë, faleminderit, që tu a ka që të punu ka pak. Isha në dugaj, kur më qove fjallë, isha të marrë mallin me shti mrena. Pe di mos apo lodhëm, baba tash ma o plak pak e. S'po mon ato di vllaznit e tjerë, krejt lot, ma vllaznit e mi ke pa ti. Po ishalla do zoti po drejtohen. Se, po ti e kon rahat familjen vete krejt. Po e mirë, mirë kështu, mirë, po. Shyqyr be Dull, shyqyr. Rinor. Urdhno Dulla. Të kam thirrë për një punë diçka. Po hajli koftë Dull, na kur s'kena dalë në krah që mos me dalë sot. Gjithmonë të kena nimu bre Dull. Jam munu që sa ko më kam mbledh diçka mrena. Du me të kallxu, po Çka ashtu o Dull? Çka ashtu o vlla? Çka me më kallxu? Çka të ka ndodhë? O, së, mu s'më ka ndodhë kurgjo, po puna se ti kur je kon i vogël, 6 mujsh, nana ti të ka lon dikon... Veç pak, veç pak, veç pak, Dulla. Kan e ka lon nona o burr? Çka je tu fol? S'po të marr vesh sen. O Rinor, që ata du me ta thamë, se Muzaferi nuk ka baba jat. O Dull. A je tu e di çka je tu thonë o Dull? Këto janë fjalë të rana për, për mu edhe për familjen tem, Dulla. O Rinor, e di. Këto fjalë kurrë s'un mi ka thonë deri sot e jo me mi thonë ti, Dull. O Rinor, këto fjalë janë sahi, që sa vjet jam tu e majtë mrena du me ta kallxu. Po, s'pata guxim shtaj gjeta guximin me ta kallxu, o vlla. Dulla, unë po shkoj, se ma shumë se sot kur në jetë s'm ke ranu, Dulla. Që se këto fjalë janë sahi, kena me fol unë e ti, apet. Po në që se këto fjalë nuk janë sahi, Dull, ndrysh kena mu marrë vesh, Dull. Shkova! O, o. O, hajde djalë jem. Hajde. Mirë mëngjes, babë. Mirë mëngjes. Pushua, je çua që i bo. Po, pushova, pushova, qashtu baba, copa, copa. Po ti, a s'ke me qërë dugajën, a? Hajrola, çka e vonue? A të ka pas zonë gjumi? Ha, he, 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 aj, me detali. Jo, bre, babë, s'më ka zonë gjumi, s'kom flejt tanë natën, babë. E, s'ke mujt diçka? Jo, babë, kom mujt. E po? Po jam kon tu menu diçka. Ha. Çka ke mendu? Çka po të mendon babës? Babë, prom jam kon te Dulla. Më thirri Dulla, mendova se po më thirr diçka me i nimu. Shkova, edhe më ka bo kryt lëmsh, babë. Kush jam unë, o babë? Qysh more kush jam? Ti evladi jem, o djali jem. Ja, babë, ja. Këtu e përzi diçka, babë. Po kallxom, kush jam unë, o babë? O djali jem. Do me thonë, paska kallzu Dulla. Çka ka pas me më kallzu Dulla, babë mu? E, e, e. Ti Pra. Fal bab. Çka une? Ti nuk je djali jem. Po baba Të kom rrit. Kush jam unë pra bab? Masi unë nuk jam djali yt, kush jam? Baba të kom rrit, me durt e mia të kom rrit. Ti je kon bebe i vogël, unë jam kon në udhe, tu ardhë, e ta kom ni zonin, tu kajt. U afrova, të mora me këto durt e mia, e të kom rrit bashkë me vllaznit. Këtu. E prindët e mi kush janë pra? Le, prindët e tu, ba, unë jam prindi jot. Baba ty s'ka dajt as një minut prej vllaznive. Bile, bile. Bile, bile. Një hise të kom dasht ma shumë se ata. Unë s'kam çka lypi më në këtë shpi. Jo, ti je djali jem. Hiq babës, ti je djali jem. Po Dulla, pi ku e mur vesh babë këtë punë? Ah, Dulla, Dulla. Do me thonë, këta krejt e kanë ditë, o babë. Edhe këta vllaznia tjere e kanë ditë këtë punë? Po, e unë jo? Po, po, e kanë ditë. Kjo është e padrejtë, o babë. Kjo është padrejtësi ndaj meje, o babë. Ngon babës, ti je djali jem. Unë s'kam dajt pi vllaznive hiq. Rri babës rahat. E din se tash e anej, jeta nuk është e njëjtë më për mu. Për mu po. Për mu po. Ti je evladi jem. Ti je evladi jem. Unë e ty të kom dashtë sikur babën tem. Prej thmi, unë e ty të kom ditë për babë. E tash mas këtyne vjetëve. Me kuptu një kësi seni që nuk jam djali yt. Shumë është randë për mu. E di babës, e di, e di, e di. Tash pe di se pse këta vllaznia mu nuk më dojnë. Pse tanë kohën po m'anashkalojnë e po më shkelin. Krejt qartë po doket mo. Nga babës. Që tash. E çele dugajën. Edhe më këtë muhabet. Mbylle. A njeve? Po. Çu babës. Çu. Po, po, shkova. O dull, o dull, ndalu, ndalu, ndalu. Bash më ke desht vallaj unë ti vetë zater. Hajde valla bac. Qysh more kojshi unë për sot kam një që je njeri mire, kojshi je në besime. Qysh më ti me i kallzu djalit? Valla be bac. He. Qa ditë që më kallzove? Po. M'erdh shumë keq. Që? Edhe s'mujsha me majtë mrejna, edhe s'pata qare pa i kallzu. Në një mrejna s'të ke mujtë me majtë, se të gati këshia edhe me folën. Po qysh more ma ke hallaka shpijën, more ma ke bo, hallaka ma ke bo. More qysh i dal djalit përpara, unë qysh i them bre ati. Po bac, valla be s'e kom pas qëllimin e keq, unë s'mujta me nejtë pa i kallzu, se djali mirë është. Ha, djali mirë, që që, ti po ka dhe djali mirë. Le, e ki prish punë e ke bo, bërlla, bërlla. Të më bësh hallall, bac. Çfarë hallalli bre? Ani hallall po lyp. Hë, hallall pi mu po. Hë, hë. Olo. Që, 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 që. Bob, qysh je sot, a je mirë? Mirë baba, mirë, që dola pa shtu ndër hije me pushu. Tu bo sefa. Po dhe po. Po, po jo, çka bane sot, çka, ku ke, çka punu, çka bane? Veç be babë, kem, kem ka toka që ti. Po mirë. E pam rinorin të punu. Krejt aj, krejt mund taj pikri. Veç atë po e angazhon. Po normal, rinori... Po de, rinori, rinori... Ashtë i vishë, maj punon, bre. Po de, po de... Sugari babas. A de sugari. Sugar, sugar, sugar. po de. E na dy? Ju sen nuk vini. Sen be, hiq për ti në s'kena Për kërgjon sen ju. Për kërgjon, hiq. Ej. Po Bob, as, as ven marrë pi katunarva. E di që këtë katuni atë folë që ti krajnit ja mojtë sugarit. E di na qitë poshtë. Qe, qe. Po, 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 këta dije. Sugari, rinori, sugari, rinori. Po qashtu është be, Bob? Gorika. Po qashtu është? Që legojnë? Ti e ke që nis këtë punë, mirë. Sonte, sonte keni mu mbledh me bo një muhabet. Çunu, Po, po, çunu, po, çunu, po, çunu, po, çunu, po. çunu, çunu. Bani. Hec. Far babe kanë e konë, po, shta dhojnë. Kur hajri shtu po? O gjem të mi, e dini pse e kom thirë baba? Pse Bob? Hajde be bab. Ngonika, nesër do të shkoni në sheher. Të tratë. Dhe rinoria? Po, po, po. Pa këta, tu të me shku më na pa këta. Rrugës keni mu nda të tretë së cilin rrugën e vetë. Jo me ma bazin në shkena. Jo, jo, jo. Së cilin rrugën e vetë keni me shku. Pare kam ju dhonë njëjtë të treve. Do të bleni do një sen me vlerë. Po Bob, na nuk, na nuk jena tregtar sikur ti. Ha, Shuj be. Po doni më bo si baba, doni më bo. Shuj be se, e dim, e dim, bab, e dim. Qa ashtu? A ju kam me vlat. A kuptut? Po, po. Ma të treve njëjtë, apo? Njëjtë pare keni të tret, edhe me mble do një sen me vlerë shka është. Po da shka mu qu herët o bab me dal nesër, a? Eh, babës, shunu, Pa qarë kime fol. bini pak merët flini, mos të më... Rrini deri në drekë me flet, jo që e keni zakon jo të ditë. Hajde bre babë, se ashtu ashtu po, po bi herët babë. Se Hajde shkojmë. duhet me dalë në Dubai. Hajde babë. Oh, natën e mirë babë. Natën e mirë. Ha. Ti shof nesër cili djalë do t'jetë ma i meçëm. Po vallaj mu ma merr mendja që ke sugari jam. Po është abazi vëlla. Kish dalë vëllai me sabah pi gzimit ka dalë. Po. Po vëllai edhe unë e thirra kish dalë. Po hec ti hec. Kështu është na tha baba se të vetë me shku. Po po. Hec ti. Po hajde po shkoj ne. Hajde shko. Hajde. Mirë mrama burra. Mirë mrama. Mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur. Po që jeni a jeni mirë, apo mundoni, apo vyni, po me tokë, me fushë gjonja ato që keni. Po mundohemi, mirë, Mundohemi, mirë, po, shyqyr, mirë. Shyqyr, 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 shyqyr. Ju që jeni? A jeni mirë? Vallaj, mirë bre, mirë. Me bre, mirë. gjeme, me. Ha. Për qëto gjem ju kam thirrun juve. Diqy s'po shkojnë bre mirë bre. Nuk e di shka kanë. E vallaj i kum çu në sheher, e kanë mu kthy ata, edhe keni me ngu se shka kanë punu. Unë i kam porosit, po ju e këshyrni atë mendimin e juve. Qa kanë arrit? Ha, ha, që e që ata e këshyrni, cila është pak ma, ma i meqëm pak, ma... Shka do të më konën. Qëta i kom thirë vallaj. Hajde. O, hajde djemë të mi, që erdhën, erdhën. Veç pak vend që u bojmë djemve. Hajde djemë të mi. Unë në babës. Mirë mrama. U merhaba. Mirë mrama jo, marhaba. Marhaba. Merhaba Belal. Merhaba, merhaba. Si je? Merhaba be. Hajde mirë. Kushi, kushi. Marhaba kushi. Ani djemë të mi, erdhët. Që shka lut, që shka përcit. Mirë, mirë. Mirë be babë si në sheher. Po, de, po, de, po, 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 po. Ti au lodhe. Po babës edhe po u lodhi, jo, po... Edhe kushit pas kanë me Pa, bërë. pa, pa, ja, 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 ja. Shykër që i kemi kojshit, o djalem. Bol mirë, bol, bol mirë. Që janë, që janë. Ti djalem, që shka përceve sot? Shka të porosita me ato paret, diçka me ble me vlerë. E, more babë. E, Si dola në sheher, po, edhe zati kemi në tregtarët. Tha hajrolla, tha për shka kjo orë, thash, thash ku ma më bon tregtarët, thash edhe unë. Po. Edhe ma boni, tha, dush me lon, tha, njëherë, tha, bakshish, e, dash me, me testa marrë, tha, puna. E gjysat e pareve, ja paguj, tha, mollin, e tha, javën tjetër, tha, ta bi. Mirë pas ka u. Qështu shkon? pa, bash pas ka me ti prue. Po dhe ti be babë qështu Mirë ki pas ke punu? bo, mirë, mirë pas ke bo, djale, mirë. A e ngut djalin e madh. Po, po, po. Po, po. Po ti, Sadri? Ha, edhe unë babë. He, Po një djeri rash qarë shashtis. mirë ja pas ke bo. S'kesh, sot, sot babë s'kesh qash malë të mirë. Heca, heca. Kur i shoh me një vend ishim ne, tu vdo njerëz babë, se çka këshirë nuk e tu a vit, tu a vit. Njoni shit ke ujë të shenjtë. Edhe ju afrova, a një, asnjë nuk bleke, s'di pse. Ama, qështu e këshirshin? A u lodhe mirë. Shka ki për me shit? Tha kam ujë të shenjtë për shumë lloje smujve, për të lashe, për çka mos. Që, që, që. Edhe më preki babë se këne në për katon kina një dhe nas. Lypin çare njerëzit. Sa një boka, tha, 14 lira, për 12 ja mora. Mirë pas ke po vlla. Abas, një gotë aty mundesh me shit 10 lira. E, për Me një gotën e tjetra jetë krejt fitim. Për babën, boll mirë. A për she, bab? Se, ka punu dhe. Uja, Një gotë, 10 lira, krejt tjetra fitim ka me na met. Që, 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 që. Uja, allaj, 12 lira. Po, valla. 14 i lipke. E, Pa, pet ma lire ka mund, she. a, ka ka babës. Po de. Mirë ja pas ke po babës. Mirë, mirë, mirë. E ngu djalin e dytë, kojshi? Po. Po, po, ngum. Ta ngojmë edhe sugarin. Hajde djali jem ti. Qysh ka përceve ti? Kesh edhe unë bab, pazar. Blejta një farë kadife, bab, mu do ke mirë, si material që kemi n'dugan. Edhe ja lipke 15 lira, bab, kadifes. Po tu bo pazarlik qështu na, na ra në 12, se qash pare kisha bab, 12. Për 12 ja mora kadifen, krejt. Tu ardhë knej, unë nala një farë kruje atje poshtë, apo din kur vim prej pazarit përpjetë. Po, po, po. Ishin kon do gra një, një farë turme aty. Kur e pa kadifen bab, po na i shet. Thash, e kam be për dugan do të me çu në shtëpi për mall. Jo, po na i shet. E dhash për 30 lira bab. Po e pas ke mashtru. Kojshi? Shyre? U shkrin gati. I kam, i kam mashtru gratë. Po një hise ma shumë be gjëna. Unë qështu di bab. Ngoni ka djemtë e mi. Edhe ju kojshi. A i ngu të tre djemtë? Po, po, i ngu. Baba, kam vendos kështu. Ha. Dugajën. Tokën. Shpijën. Du me ja lon Rinorit. Pse Rinorit? Zoti koft razi bab me ty. Amin babës. Nale be nale nale pse? Pse Rinorit? A një të një o kojshi? Po, po, Ka Që shka? Po, i mi Po të pse, një. pse Rinorit? mi të Pritni, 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 pritni. Këta e kom rrit, baba. E ke pru, bob. Me durt e kom pru e me kom rrit me durt e mija. Gjash mush e ke pru, bob, edhe do me bo hisetar të na. Edhe dugojën, edhe toka do m'ja dhonë. Unë s'kum një evladit qështu, evladit, bash evladit tanë me, me hi nër hak qështu. Unë ju kam njejt. Po qysh be njëjta i prum na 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 tut Unë e kom rrit. Unë e kom E rrit. neve kush na rriti? Unë. Po de? E. Po baba këta e kam më të zoti. Ma i meqë. Po me 30 lira ti blejte ke që këtë pasunia. Ha, këta 30 lira bohon, me mi, me mi lira bohon. Qështu nisët tregtia, o djali jam, unë që e kom rrit këtë malë bre? Haj, ku. Bo, më vjen zor, po kjo s'o e drejtë. Po. Se di, se di, po, po, sa të më të më nervozu. Edhe kum dit. Atë më nervozu. Kum dit. Jo, babës, deri sa të mushne me men, kur gjo s'kam jo dhonë. Hiq! Po një druben marrë s'di me bo rinori? Ha, s'di. Që s'di? Kujt pi kallzon ti? O, kojshia, i ngut bre djem, ju shka me Po, po, i ngum. I ngu. Boll A mirë, mora po një e vendim të mirë, ajo? vë- Boll mirë, po e vë. Boll mirë, boll mirë pe mendu. Edhe ju e përkrani, po? Po të drejtën, pa tjetër kemi me Pa përkrah. tjetër se baba bob. Zoti koft razi me ju kojshi e me tonë. Kërni babës që pe tham, edhe juve kojshi. Jetimin kur më se përrull. Edhe fukaran lypsin kur më se përze për shpije. Mani men që ta. Po. Bite mi. Goni që pe tham baba. Këtë mi qlis. Tri sene t'i manin men për gjithmonë. Mos t'i harroni. Prej lotit nanës. Lotët e jetimit. Edhe lotët e dikujt që e bojnë padrejt atij. Këto mos e harroni. Jo, babë, s'i harrojna. Qysh i ke vendos, qysh e prun ti përfundimit, ne të mesit qashtu. Po mirë jo. S'kena ku shkojna. Që këtë nuk e pritëm. Unë çka të them, unë çka të vendosi edhe çka e ka mu bo. Pikë. Ani bo, bani, ti qysh vendosish. Po mirë jo. Çoni hecni. Hecni, hajde. Hec, hec, hec. Hajde, hec. O kojshi, afronu pak nga të mu qëtu. Se edhe juve ju mundova. Shka mendoni? A veprova mirë, a jo, a gabova, a jina ndër hak duni djalit, a? Boll mirë ki vepru. Po, po. Boll drejt ke vepru. Valla jam mundu qysh ma mirë. Po, edhe faleminderit prej juve që e dhatë mendimin e juve. Sa mujtëm, U munom e dhamë atë tonën. Eh, masi e krym këtë punë, valla e kom pas gajle. Besoni. Vetë keni evlat. Po. Ishti, bëj muhabet. Të lirë edhe do të pim çaj. A gjitha çaja? Berni!